Prej shumë vite shbanorët e lagjes 14 në durës e njohur si zona e shkozetit për balen me ndotjen e kryuar për shkak të mos pastrimit të kanalit të ujrave të zeza. Impushur që nga mbetjet urbane, por dhe aluvionet, ky kanal për cjell vetëm dotje në si përfaqe. Mungesa e reshjeve prej më tepër se një muaj ka bërë që në kanal të duket vetëm dotja e një shkallë mjaft të lartë. Era kundërmuese dhe rreziku i epidemive në verë dhe përmbytja nga shirat në stinën e dimrit e bëjnë këtë kanal shqetësim dite për banorët që jetojnë afërti. E gjithë kjo zonë përbën rezik për sëmundje për shkak të ndotjes së ambientit. Nga ana tjetër, ekspertët e mjedisit në Durrës e cilësojnë alarm nivelin e ndotjes në qytetin bregdetar.